Në fakt kjo që thotë, kjo që thotë Flogeri dhe bën sens, sepse Berisha duke sulmuar Spakun edhe në këtë rast. Nuk e pres fare që Berisha, shikoj, ta ndajmë mendjen që Berisha është megalodoni i politikës shqiptare. Megalodoni është paraardhësi peshkaqeni i bardh për gjithë ata që nuk e njohin, kafsh prej historike shumë agresive. Që do thotë është kafsh politike. Tu jemi dakord. Është një person i cili po mban peshën e gjithë Amerikës, si nuk ka politikan në Shqipëri dhe në Ballkan që ta mbaj peshën e Amerikës me 9 gradë, me gjithë vetëm Orbani e ka bërë, por Orbani është kryeministër i një vendi i cili ka qenë pjesë e perandorisë habsburgase me kulturë 500 vjeçare politike. Ne kemi kulturë. Ne po flasim për një kulturë vulgu. Domethënë kemi qenë tërë jetën buqër, edhe mercenar. Flasim për vende të ndryshme. Tani, që Sali Berisha e ka një lloj lufte frontale me Edi Rama dhe mund të përdori çfarëdo lloj mjeti që t'i biri Ramës, por edhe Spakut. Sepse është në drejtën e tij politike luftën me Dvoranin e me gjitha, po ti futemi Spakut me këto katapultimet një herë në ngrada, pastaj vjen ky i gjendet prokurori dosjet e kjo i korruptuar, po tani na doli i preferuari i Washingtonit, edhe Spaku nuk është agjikulluar sa çdoam ta bëjmë neva. Unë nuk besoj te drejtësia divina. Tani, në qofë se ti, në qofë se kjo do ishte, drejtësia është edhe vullneti politik, më drejtësia shkon deri në vullnet politik, që një kryeministri, në qofë në një vënd të drejt, me një spak të drejt, një kryeministri që i bje gjysma kabinetit në burg, minimumit mund që me qonë vëndin në zjedet para koshme dhe fitoj prapës. Kush është gjysma kabinetit? Që do mëndja, më, gjysma në kabinetit? Po pa ma thua. Ky zotria, Ameta një. Sajmir Tahiri. Po flitet për Olta Gjaçkën. Po flitet, kush tjetër? Janë këta dy, Lefter Koka. Po ti rëdhën Lefter Koka. Po prit pra tani do flasim për real politika, po do... Po patjetër, Lefter Koka ishte... Pyetë mua më zotëri tashmë. Po prapo, po më që e thasë. Më që më pyetë mua më Lefter Koka ishte ministri i Lirmetës, më. Mi më nuk arë të që ne jam që e aramë, po kalli. Ministri i Lirmetës, po jo po Quni Gjajës, Sali Berishës, po jo po Djali Halës të ti, po që real politika është kjo të drejë. Gjo përgjësin, flokaj, përgjësin e mba ku e ministri për të drejë. Real politika është kjo. Përgjësin e ka mbajtë në gjdo palzjede. Kush është ministrija më e rëndësishme e Shqipërisë, zotëria? Kush? Ministrija më e rëndësishme pas kërë ministrit. Po kemi plot më burdashin. Ministria më rëndësishme është ministri. Jo, zotëri, është ministria brendshme e rendit një. Po, me qenë radhë. Ministria brendshme, ministria brendshme sa skandale ka marrë. Po pak minuta kemi betimin e Taulan. Sa skandale ka marrë? Janë shkarku 8 ministra, njëri pas tjetrit. Do kemi betimin se mafia po vritet gruaja në mes ditës. Nuk janë shkarkuar. Dashin Antoni, ku po bie qeveria? Qeveria duhet kishte rënë atë drejt, po janë grop tjerë. O shpen, nuk shkon populistit. S'është problemi për populizëm, valla. Nuk është problem populizëm. Nuk janë 8, ky është nga socialistët është i 4-ti apo i 5-ti në 10-12 vjet. E para. E dyta, do të kemi parasysh diçka. Po nuk janë më shumë. Është Tahiri, është Xhafaj, është Leshaj. Leshaj. Hiqe Demiraj. Demiraj. Okay, hiqe Demiraj pra ishte i Lulit tani. Çfarë kemi me Demirajin? Po Luli i Ramës është me kalimin e vetis kalimtar. Çuçi 4. Okej, kush i bes. Okej. Taulan Balla me që përmendët betohet për pak minuta në precedent, do kemi planet. Një koment me që përmendët ministrin e Brendshëm. Taulan Balla ministri i Brendshëm. A kemi të pamjet? E kemi pamjet mendimin e regjis, po. Që të teme për të avlan të bërë? Një komend shkurëtër, të janë pamjet që vinë. Qovë se këtu fletë për kundër qeverisë, të bënë miku, të bënë populistë, të shkonë populizmë. Jo, jo. Këtu i garën qeveria, e nuk fash atë, filove të ministra, vritët gruaja, do më thënë, filove me një gju. Apo të them në një gjë që nuk ka ndodhër, më thuj një herë që kemi qenë bashkë dhe një gjë që unë kanë të që nuk ka ndodhër. Ka ndodhë në Amerikë.